Javë super ofertash në të gjithë rjetin Almarket. Balluku me Lika, 39 lek. Çokolat Milka, 80 gram, 79 lek. Vezbeata faqe kuqe, 15 kokra, masa L, 249 lek. Djat Guda, 1 kg, 669 lek. Proshut Puletona, 1 kg, 479 lek. Pite Leon, 99 lek. Oriz La Perla Blu, 1 kg, 149 lek. Deodorant Gosh, DNA, 529 lek. Smile, Letër Guzhine, 389 lek. Aktiv Zgrasatore, 249 lek. ABC Detergent Plur, 3 kg, 389 lek. Nxitoni të përfitoni dhe të kurseni deri më datë 18 mars. Alp Market, gjithçka për ju.